Para disa ditësh në Shkodër, në Reç, sepse kanë marrë zemër dënuarit edhe para burgosurit, i thynë dhëmbë dhe mballë punëshit të policisë, sepse ku të mbrohet ai? Ata e futën në izolim. Ata që shkaktojnë ngjarjen. Por punojësi është i trembur. Dhe un kam komunikuar me ta, tha do lë detyrën. Jam i pambrojtur. Po punojësi nuk mban armë brenda institucionit. Jo në institucion. Kur del në rrugë, është tragjikomike kur unë kam ndeshur në raste që punojësi i policisë ka bler pistoleta plastike për të dukur që ka pistoletë.